Sigurinë e kufijve të administrum nga NATO ose nga OKB-ja, Këshilli i Sigurimit, po mrena përmen UNMIK-i i cili ishte ardhë nga gjitha anët, nuk i interesonte edhe të parandalonte disa sene. Nuk po di a ka qenë qëllim apo po kanë qenë të përzime dhe miq edhe armiq të hunt mren. Edhe ka mund të devijoj në një rast të cilën nuk janë përgjegjës krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sepse pas 12 qershorit ushtria çlirimtare e Kosovës ka amnistu të gjithë. Nuk ka pas as hakmarrje, as për tradhti, as për bashkëpunëtor, as për komunitete, qofshin ata serbo apo komunitete të tjera, ka qenë një amnisti. Secilin veprim që ka ndodhur mund ta merr përgjegjësinë individ caktuar. Po ndërtimi i i i i ndërmarrjes përbashkët kriminale ka qenë veç një fuqi të cilën e ka ndërtu. Nuk e ka ndërtu si si po dalin me sifër. O fuqi dhe një shteti të cilën do të e dim tonë, po edhe neglizhenca jonë.